Prokuroria e posaçme duket se ka marrë seriozisht dosjen e 21 janarit, pas dëshmisë së një dite më parë të gruas së xhaxhait të Alex Nikës. Sot kanë ngjitur shkallët e prokurorisë Andrea Prendi, person kyç i ngjarjeve që ndodhen më 21 janar 2011. Andrea Prendi u dënua për vrasjen e Faik Myrtajt, por vrasja e Alex Nikës është pa autor dhe ka dalë një audio përgjim që implikon drejt për drejt Andrea Prendin. Në atë përgjim ai jep urdhër që të qëllohet në turm. Tani e gjithë dilema është nëse Prendi do të mbrojë sërish Berishën apo do të flas. A do të tregojë nga kush e mori urdhrin, mbetet të shihet, por sinjalet janë të qarta që shumë shpejt do afroj dita që në atë prokurori të shkojnë dhe Berisha me Bashën, një ish kryeministër dhe një ish ministër i brendshëm. Andrea Prendi ja hodhi paq herën e parë, ndonse u faktua se nuk kishte qelluar me pistoletën e tij ndaj protestuesve. Gjykata e apelit vendosi që ish kreu i gardës së Republikës të shpallej fajtor për akuzën e vrasjes nga pakujdesia ndaj protestuesit Faik Myrtaj dhe të dënohej me një vit burg. Ndërkohë për vartësin e tij Agim Lupo, togat e zeza vendosën që të dënohej me 3 vjet burg, ndërsa i shoferi i Prendit, Margarit Kume, u shpalli pafajshëm. Vendimi i gjykatës së apelit erdhi një ditë pasi prokuroria kërkoi dënimin me 48 vite burg për ish kreun e gardës së Republikës dhe vartësin e tij Agim Lupo, ndaj të cilëve rëndonte akuza e vrasjes me dashje të 3 protestuesve më 21 janar 2011 përpara kryeministrisë. Ndryshe nga sa kishte kërkuar organi akuzës, togat e zeza të apelit kishin vendosur që të dy të akuzuarit kryesor për vrasjet e 21 janarit të shpalleshin fajtor për akuzën e vrasjes nga pakujdesia. Prokuroria ankimoi vendimin në gjykatën e lartë, por edhe aty u la në fuqi i njëjti vendim. Në rekursin e saj për ish komandantin e gardës, prokuroria kërkoi dënimin e tij për vrasje, pasi plumbi i gjetur në trupin e viktimës ka dalë nga pistoleta e tij dhe dashja për krimin njihet sipas prokurorisë në doktrinë, përsa ko Prendi ishte i vetëdijshëm për veprimet që po kryente dhe rrezikshmërinë e këtyre veprimeve. Por gjykata shton më tej edhe qëndrimin e të akuzuarit Prendi, i cili nga ana e tij ka kërkuar pafajsinë dhe se ai sipas vet atij nuk ka patur asnjë njohje me viktimën, e as më tepër që ai nuk kishte dieni se ku ndodhej viktima në momentin që e ka qelluar. Por gjykata e lartë, njësoj si apeli, u shpreh se Prendi kishte qelluar pa dashje.